Aktoria Olda Gjaj është dëgjuar shpesh në shtëpinë e Big Brother të akuzoj produksionin se bashkëpunon me Luizin. Rasti më i fundit është ai i burgut ku dyshja bën edhe një debat të ashpër me njëri tjetrin, pas një loje që Luizi i bëri Kristit, Armaldos dhe Oltës, duke thënë se kishte negociuar me vëllain e madh për të dalë nga burgu. Kjo gjë u diskutua edhe në primin e mbrëmshëm ku Olta u shpreh tani më e kishte kuptuar se ka qenë provokim nga ana e Luizit. U shqetësova, nuk më duket e bukur që të spekulosh sikur negocion me vëllain e madh dhe u ndjeva shumë keq. E pranoj që e hëngra provokimin e Luizit. Jemi të gjithë të ndërgjegjshëm çfarë thuhet në dhomën e rrëfimit, thuhet. Çfarë thuhet në dhomën e rrëfimit qëndron aty. Ti bëre një gabim që tregove për zarfin, sepse unë nuk e kam thënë kurrë. Ti po që bën negociata me vëllain e madh. Kur erdhi zarfi i bardh, unë e hëngra totalisht sepse ndodhi ashtu siç the ti. Në këtë shtëpi ka disa gjëra të shtenjta. Në këtë shtëpi ka disa gjëra të shenjta që nuk preken. Arbana ju drejtua banorëve duke ju thënë se produksioni nuk negocione, nuk mban anën e askujt. Madje u shpreh se nëse dikush ka dyshime të largohet nga loja. Në një tjetër moment Arbana ju duk se ju kundër përgjigjet e kritikave dhe aludimeve në rrjet për marrëdhënien e saj me Oltën jashtë shtëpisë. Edhe mua më thon, je shoqja e Oltës, por nuk po them gjë.